Sai perché? Dopo nuoret, a papunas në kompani, të sigurimeve, sfar dëlloje sigurimesh të qofshë, në parem është haram. Sepse sigurimet me të gjitha llojet e tyre janë të ndaluara në Islam. Janë të ndaluara në Islam për faktin se aty ka një numër të madh shkeljesh të normave ligjore fetare. Ndërto dhe më kryesoret, ka kamat. Në çdo sigurim ka kamat. Kamata, çka është në Islam? Është haram, pe haramave të mëdha. Në ndë, në te ka bëgjes. Bëgjesi çka është në Islam? Komore. Çka është komorja? Komorja është me alkoholin bashka përmend Allahu në një ajet. Ja e ledhina amanu, inë me lëkhëmru e lëmejësiru. O ju besimtar, alkoholi dhe bëgjosi. Rëcu min ameli shëjtan, për që të një buhë lalë këmë të flihon. Është vepërën dytën, në aspekti kuptimor, është abidjozin dytë, largajuni, shmangjuni, ka abidjozin. Abidjozin, komorja, është për hrama të më dha. Erë të ta muslimat të di. është lëve fatit, për më ndryshme, tha, lëve fatit. E treta, prave është i pëtësikë, e ka dhe më shumë, në te ka mashtërime. Mashtërime ka. Ta heshen, ta zbukoran. Për më të gjinë kishen dhe dështira, të mytë, të rjepë, të të marë pare. Mashtërimi është haram. është haram. Në Islam. Andaj, edhe pare cila mirët në mashtërim është haram. Kompanitë e sigurimit nuk janë për të mirën e njerëzve. Sigur se bankët. Më bëtë sinqertë, me fullaritetë. Nuk janë për të mirën e njerëzimit. Po, përfitojnë për të njerëzit, po nuk janë, edhe për arakis përfitojnë njerëzit, la ilaha illallah për që ashtu, edhe për alkoholi përfitojnë njerëzit. Jo, të nëzirë, kur aftafti madhë, të nëzirë. Thojnë, që ashtu fërën ata që pinë, ndimin qitit ma shumë alkoholi sa verës, pse? Sepse të nëzirë. Jo të heka pak mërzim, i ka do të miras, po këtë ka përcikë Allah në Koran. A më ka thonë, të këqia tjerë më të mëdha, o i thmuhuma ekberu min nefejhma. Të këqia tjerë më të mëdha se sa të mira, dame tjerë më të mëdha se sa dobit. Pra dhe kamata ka do të mira, po është haram. Të këqia tjerë ka më të mëdha. Edhe bi gjëzi ka do të mira, po është haram se të këqia tjerë shumë më të mëdha. Pra, si kompanitë e sigurimeve, janë për mirëjep miletin. Peq. Mirëjep miletin popullë. Asë të jamër. Janë një rrugë që kanë bërë bosat e dënjas legjitime. Zyrtarën për çdo shtetë. Për me ua thithur popullatës paran. Kush një 3-4% që në bësat të dënjas. Ata ka pasko shpikin rrugë, njëra metoda për me shtu bëgjetin. Në kërë rëst kuj, kërë rëst mëra ka balti si njerës, po me së galje t'yne. Merë njerës dhe pare, tanë ka pak në bëhet bëllë njëve, se në simë shumë. Në kam lezu një punim, për sigurimi kam lezuar shumë. Edhe historiatën e sigurimeve, lojët e sigurimeve. Një ekspert gjerman ka bërë një punim, një analizë dhe thëtë, sigurimet. 97.5% të shumë së derdhër të përgjithshme të sigurimeve, nuk ju kthehet qytetarëve që paguajnë.
Dhe me thonë, më pak se 3% i këtejtë qytetarëve. E veti me që mjenë ata kompanijë e sigurimit. Pse më se kanë ata për 20 zotit? Më se kanë ata që për dhimet popullit? Jo, Allah për mirë i popullit. Mirë i popullit. Pra, mbi 97% të pasuri së mbledhur prej sigurimeve, mbetet në kompani. Pse nuk bën sigurimet sinqerta dhe reale? Më ka marrë mu më të 2 vjetë, 5 vjetë, më ka marrë para për në sigurim, shëndetit, atë makines, atë qëllëpis, atë malit, dhe nuk ndodhe asë një dëmë. Pse s'ma këthe një shumë, me thonë shqeqar, nuk ke bo asë një dëmë, nuk në ke hargju kompaninë të në kur gjo. A për para to kemi përfitu, ne kemi shërëzu, nuk është e drejta, e pare jo tja është, ne e marrë në formë të taksave, për shërbime, 10%, 20%, po të këthejet 1% dhe tjetër ty. 10 vjetë e sigurova në makinë, në asin deshje se bana. Kumë shku mu që të parë të sigurimeve? Kumë shku? Pse s'mi këthen ti mu? Jo në maj zyre, maj këtë, a në dënë, a në një pjesë, për s'ma këthe pjesën tjetër. Sepse të se kitë dertin tanë, se qëtëtarë, të kitë dertin gjepë për tanë. Pra janë kompani, institucione të cilat përnojnë për me i dëmëtu shëqërinë. Me i rji për shëqërinë. Mja marë parët shëqërisë. Mja pi gjakin me pa mëkë shëqërisë. E s'ka mundësi me leju islami këtu. Nuk ka mundësi me leju islami diçka që ka u apin gjaki me pa mëkë popullet. Ja, ja, Zotë është më shërë shumë. Nuk ka mundësi. Dhe me njerë bje pyjtja, nën pyjtja pasaj, po mirë që ka me ba që po ta imponojnë. Imponimi është diçka tjetër në shëriatë. Në shëriatë në islami imponimi ta pezullon gjënavën. Tani, se kurse sigurimi makinave është detyrimor. Shtetë nuk dimin, nuk shtetë në zërë me siguru, ama nuk të në rrugë me dalë. Të pra kemë nëjtë pa makinë. Të kemi hip një kalit, ose një mushka një magarë, ose kemi e s'kam. Po s'munde, se s'ki as kalit. S'munde. Andaj kemi blek i rrën, kemi dalë në qytetë, po s'ki qare pa siguru. E imponuar. Kësa raste lejohet, me siguru sepse gjinojnë e kanë kompanit, e ka shtetën, e se kam. Por, kërë të puna, në kësa kompani, nuk është mirë përnu muslimani. Sepse në atë kompani, ku kështë përdoret njërës e qëtëtarëve, qëfar do fje qofshën ata? Qëfar do fje qofshën? Qëfar do shëshëri qofshën? Ne si musliman, nuk është mirë me qëndru, me punu, me bashkë vepru në qatë vende, në qatë veprim. Nuk është mirë. Anda i ndëruar, ti dhëtë me përpjek me gjithë në një punë. Tjetër, qofta me pak ma të vokën, qofta puna pak me randë, me dojnë për aty. Por dhere se ta gjesh një punë tjetër, apo dëtërojsh me najtë për momente, për një këtë saktuar, rre, por gjithë mund të pasë në nëvedijën tante, se nuk është dhe një mirë, nuk është dhe një paqë të punës, dhe do të me kërku një punë tjetër me ta.